Në bashkim Kopliku, inxhinier, po dhe ish minister, ish deputet, ish politikan shqiptar, zoti Kopliku, përshëndetje. Përshëndetje. Zoti Kopliku, keni shkruar se njerëzit po konfundohen pak në lidhje me emërtimin e masës së këtij tërmeti, pra magnitudë e tij dhe me parametrat, po. Është e natyrshme, jam pak ngatruar. Po, më qishte interesante do donim ta përsërisim të përgjithë publikun e News 24. Po, ku konsiston pyetja? Ku qëndron keq kuptimi kryesor? A, keq kuptimi kryesor është që tërmeti ka dy karakteristika që përdoren në praktikë. Një është që karakterizon burimin, energjinë që shkakton tërmetin, dhe një tjetër është efekti që ka kjo energji në pikat ndryshme të globit apo të vendit. E para matet, pra, është po bën një analogji si me lampën elektrike. Një lampë elektrike ka, është për shembull 100 watt, që është karakteristikë e vetë lampës, po pasaj kur ju atë në studio e në duke lexuar apo po lexon një libër, që rezultati kësaj lampe ka një ndryshim në këtë libër. Dhe ky është intensiteti. Jan dy gjëra të ndryshme që krahasoj një fenomen. Po kështu, pra, edhe kemi nga njëra anë tërmeti që kaloi dje ishte 5.8 për shkallës Richter, që kjo është karakteristika, është si vatët e lampës, është edhe kjo karakteristikë e tërmetit, a i mund të kje kudo tërmeti, dhe ka karakteristikën tjetër, si shtanë për lampën ndryshimin, dëmet që bën, efektet që bën, dhe kjo matet zakonisht, me shumë masa tjera, po zakonisht në bau, dhe ai i djeshmi ka qenë, për mendimin tim, këtu në Durrës, ku jetoj unë, rreth 6 bau. Nuk e di sa është e qartë ndryshimi pra. Pa nga një anë, dhe këto shifra, shpesh e ju dhe gjoj ju gazetarë, se kam fjallin për ju personalisht, pinkatrojnë. Dhe dhe një konfuzion, po me pak vëmendje, Ky konfuzion mund të zhduket dhe komunikimi është më kuptueshëm ajo që thuat. Po, ka qenë në fakt nga që dikur është përdorur ball shumë shpesh, duket se akoma nuk është hequr nga fillori. Po jo, s'ka rëndësi, nuk është puna e ball. Ball, apo një shkallë tjetër mund t'i thuash dikush i thot pik, dikush i thot mitvet, dikush i thot s'ka rëndësi shumë, është një listë, pa e një dhe në 12. Edhe sot për shembull 6 ball është kur ndërtesat normale nuk prishen, po në i vëmë i bie së vaja, po një libër që është diku bie në tokë, për shembull kërë 6 ballë. Pastaj 7 ballë vjen që ndërtesat normale fillojnë qajnë, fillojnë dëmtohen, e kështu më rralë vjen 8 ballë, 9 ballë, më rralë, ku di unë që si majë nëmë tashi, do të kemë lisën të para. Po, e qartë, po, ka një përshkrim. Pa, kjo është efekti, është damas si shtashon me dritën, mu më përqen a i krasimi me ndryshimin, pra ke drit shumë që lezon, apo ke drit pas që spezon. Kjo është efekti që bën tërmeti. Pas taj, kjo drita, apo kjo projektor, apo kjo tërmet ka njësur në Itali, apo ka njësur në Shqipëri, kjo është problem tjetër, ajo parametri tjetër është karakteristika tërmetit. A i tërmet karakteristika tërmeti, pra si karakteristike veta, si burim energjie të keqe, po themi, matet me njësi tjetër, si që thamë që matet me vatë lampa, tërmeti për shumë matet me shkallën e Richter, që është një loj matje energjie, apo me momentin, që është, dhe më thanë, mas vidit ka që para që është një njësi edhe më egzakte e tjerë. Duhet në disa minuta për të mendu këtë që është dhe le qartë pasaj. E qartë, zoti Kopliku ju falenderoj pra edhe njerë për këtë sqarim që e keni bërë edhe publikisht. Pra ka një diferencë mes madhësis së tërmetit në njësje energjisë që a i qliron që matet me shkallën me magnitud. Dhe efekti që ka kjo energjisë. Po, dhe pastaj efekti ti në një vënd të caktuar është ajo që mund të quaj me balë. Pastaj dhe ka një shkallë që varet me... Po, të përve me qartë mund të thoshe që një tërmet, këtë tërmeti i djeshëm po e quajnë, 5.8 të shkallës Richter. Këtë tërmet metët 5.7, edhe në qose ne, edhe në qose për Washingtonit, për njerëzit që kanë qenë në Washington, edhe për njerëzit që kanë qenë në atë moment në Tirana, po në Durrës, është njësoj, aja është 5.8.
por ama efektet në Washington janë zero, as dihet që ka ndodhë ndohëta, vesh në i aparat super indieshë mund të kuptoj që ka ndodhë një tërmetiku, kurse për ne që kemi qenë në Durrës dhe në Tiranë, efektet i janë shumë shqetësuese. Pra ajo masa parë që thamë, shkala Richter ka të bëjë me burimin, kurse shka, kjo parametri dytë që e qëritën balët, ka të bëjë me vendin ku ndodhesh, me efektin që ka i burim. Dhe sa më afër, normalisht sa më afër burimit jesh, aq më tepër efektet dëmtuese ka. Për të që janë vetëm kilometra që duhin, po janë edhe struktura e dhevët. Struktura e janë dhevët, po stukun se gabim, lapsus, struktura e gjithë tokës nga burimi i energjisë, deri aty ku përshohim pasojat e tërmet. E qarë. Zotë Kopriku, ju falenderoj edhe njerë. Kemi qenë në linë telefonike me zotin Bashkim Kopriku.